pavarësin e Kosovës. I madhe, i forte, më i forte dhe i fuqishme. Kështu i përshkroj Aleksandr Vucic mjusaferët special që i shkuan të shtunën nga Amerika, Bashkim Evropian, Gjermania, Franca e Italia e ja bën presidentit sërbë ditën të të rëndë, si që thasër të djelën në një intervistë. Planin e rritë të bisedimeve që pësë është jam në krye emisarin e bëjes Miroslav Lajçak i Lavuqicit përfshin kërkesën nga e cilja Republika e Kosovës nuk lëkundet njohje në shtetet nga anë e sërbis nuk dua të flas për presione, ata kanë politikat e tyre. Qëndrimi i tyre është kreti i kundërt me tonin. S'ka ndonjë filozofi të madhe. Kur pyesni për norma juridike, edhe më keq kur bëhet fjalë për normat juridike. Për ta Kosova është një shtet i pavarur, bazuar në vendimin e tyre. Kush brengoset për aktet juridike ndërkombëtare, Kras takimit me zëvendës ndimës sekretarin Amerikan të shtetit Gabriel Escobar, këshiltarët e kancelari Gjerman Olaf Scholz dhe presidentit frances Emmanuel Macron, Jens Plotner dhe Emmanuel Bon dhe zëvendës këshiltarin diplomatik të kryeministrës italis Gjorgja Meloni, Alessandro Catanio, me ndërmjetësin Miroslav Lajçak, presidenti sërb takohet edhe njëherë në Bruxelles në fund të javës është puna jonë, do të luftojmë, unë do të bëj halakam rëth Kosovës, dhe ajo, Ana Bërnabesh, do të bëj diçka më të mirë. Klani pyet i zëdhënësim për politik të jashtë me siguri Peter Stano nëse ka ndo njëftes për takim për Kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, por endes ka marë përgjigja.